Mitrovica e Veriut, Zveçani, Leposaviqi dhe Zubin Potoku do të kenë tarifa më të ulta të energjisë elektrike se sa 34 komuna tjera. Dallimi ndërmjet tarifave të paraqitura nga Elektroseveri në propozim kontratat për klientët eventual me pjesën tjetër të vendit është rreth 5%. Faturimi i konsumit parashihet të bëhet në 2 zona apo kategori, secila ka tarifën e ulët dhe të lartë. Në zonën e parë, çmimi për 1 kWh është 7.4 cent, ndërsa ekuivalentja për konsumatorët e Keskos është 7.79 cent. Tarifa e ulët në këtë zonë është 3.17 cent për kWh, ndërsa ekuivalentja në pjesën tjetër të vendit është 3.34 cent. Edhe zona e dytë ka tarifa më të ulta krahasuar me ato për konsumin mujor mbi 800 kWh. E larta është 13.73 cent për kWh, ndërsa e ulta 6.47 për dallim nga ato në 34 komuna tjera, 14.5 respektivisht 6.81 cent për kWh. Sipas licencës, zyra e rregullatorit për energji nuk i cakton tarifat për Elektroseverin, por luan rol mbikëqyrës. Muajin e kaluar në veri ka nisur faturimi paushall. Për aplikimin e këtyre tarifave duhet të rregullohet çështja e matësve dhe të nisë faturimi i bazuar në vlerën e saktë të konsumit. Projekti për vendosjen e matësve të rinj inteligjent financohet nga Bashkimi Evropian, ndërsa punët në terren nuk pritet të nisin para muajit maj.